Bashkia e Tiranës po vijon gjelbërimin e rrugëve dytësore tek liçeni That në të dy anët e autostradës nga nënkalimi në drejtim të Saukut. Velia ju bë pjesë e aksionit për mbjelljen e 1000 fidanëve. U theksoi se ky projekt do të vijojë përgjatë gjithë unazës së jashtme të Tiranës, që është edhe kufiri i pyllit orbital. Siç e shkonin e po ndjekim të gjithë unazën e jashtme të Tiranës, e cila në fakt është edhe konturi dhe kufiri i pyllit orbital. Sot po mbjellim 1000 rrape që i kemi donacionet. Jam aq entuziast për faktin se janë përgjigjur shumë kompani, shumë më shumë se çka kishim menduar dhe besoj që ne do ta thyejm rekordin ton dhe do kemi mbi 100.000 pemë këtë vit vetëm nga kjo energji fantastike që nga trinë, nga vullnetarët, nga kompanitë, nga shoqatat po gjenerohet në Tiranë. Velia i ftoi bizneset dhe qytetarët të kontribuojnë për të gjelbëruar qytetin, për të lënë pas trashëgimin më të mirë. Do të vazhdojmë me këtë projekt intensivisht deri në muajt e parë të vitit tjetër dhe të pranverës. Dua të vazhdoj të ftoj gjithë qytetarët, si ata që dhuruan 1000 sot apo si ata që ndoshta do dhurojnë vetëm 1 pemë për një fëmijë sapo lindur, që ta bëjnë këtë. Është paja që ne i lëmë një qyteti. Jemi apo semi në Bashkinë e Tiranës. Për 100 vjet këto pemë do të jenë këtu dhe besoj që do të jenë, le të themi, trashëgimia më e mirë që kjo gjeneratë administratorësh mund t'i lërë qytetit Tiranës.